Përshëndetje nga Sezon Dekor. Jemi duke prezentuar një shandan dekorativ. Shandani është I punuar me dru teak, I groshëtuar me thurje ratani, I cili përdoret si aksesor dekorativ, por gjithashtu pjesa e qelçit në brendësitë të tij mund të përshtatet mjaft mirë për vendosjen e qërimve. Ky shandan sugjerohet të përdoret si aksesor dekorativ në tavolina, mund të vendoset edhe mbi tabaka, coffee table, mini bare, ose në një raft biblioteke. Për ta porositur, klikoni linkun më poshtë.